Ajlejot njerëzit nëse të shtin në namaz të thotë elhamdulillah. Nuk ka faktikisht ndonjë argument për këtë gjë. Dhe nëse njeriu thotë diçka po me zot ulët, ndoshta nuk ka problem. Amo që ta thotë dhe ta thotë me zot lart, dhe të presi që njerëzit të thonë irhamukallah, e ky pastaj thotë ihdikumullahu yuslih balakum, kjo nuk është e saktë. Ka ndodhur në kohën e pejgamberit sallallahu alajhi wasallam gjarja më poshtme, vjen një sahabi i cili futet namaz, edhe tu falë namaz, thot elhamdulillah, të shtin dhe thot elhamdulillah. Dhe ky priste që njerëzit të i thoshin irhamukallah. Dhe ashtu si që ishte namaz, po shifte, mos për i thonë gjë njerëzit hiq. Ato e vetëm që si thonë gjë, po ja bonë edhe këshu. Edhe ky si që ishte namaz, ta qakini, tha, vdekshit gjithë. Pejgamberi sasën, kur mbaroi namazin, tha, kush folin namaz? Tha Muawija, kishte ky emrin, Muawija ibn al-Hakem. Tha ky, tha, mendova sa se do të më folin para njerëzve. Edhe më thirri, tha, edhe më uli. Pasha Allah, unë tha, nuk kam parë edukator më të mirë dhe mësus më të mirë sa pejgamberi sasën. Dhe më tha, ky namaz nuk është gjë tjetër vetëm se për adhurimin e Zotit. Dhe nuk lejohet në namaz njeriu të thotë asgjë për këtyn e fjalëve që flasin njerëzit, po namazi duhet të jetë vlerësim, madhërim, njësim dhe lexim Kur'anit. Kur e pa ky sjelljen e mirë të pejgamberit alayhis salam, tha pejgamberi, Zotit kam bëj faj, kam bëj gabim. Tha, çfarë gabimi ke bë? Tha, kam një robresh e cila ka bë gabim. Edhe unë, tha, i kam gjujtë. Tha pejgamberi sa se msile, kur e soli, i tha pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, kush jam unë? Tha, jo ti je i dërgumi Allahu. Tha, ku është Zoti? Tha, Zoti është mbi qiej. Tha pejgamberi sa se më lërë të lirë, se kjo është besimtare, fajin që i ke gjujtë, kompensoje duke e lënë të lirë. Dhe ai tha, është e lirë. E liroj për hirë të Zotit. Pa pejgamberi sa se mi tha këti sahabiot, jo. Po mirë që se njëri namaz të shtin dhe thot, elhamdulillah me vetën e ti. Nuk ka problem, nuk prishet namazi, po më e mirë është të përmbahet. Më e mirë është të përmbahet, po nëse e thot, nuk ka problem.